plajit tradicionali Durrësit me afrimin e stinë së ngrot po merë dita ditës për masat e një shëtitore. Madje në këto orë të pas ditës, kur televizioni Adrianet ishte i pranishëm, konstatohet edhe fakti se ka më shumë kalimtarë këtu në stacionin Hekurudha të plajit se sa në shëtitoren Taulantia. Qytetarë të shumët këtu kanë mundësin të arratisen qoftë edhe për pak kohë nga stresi, pluhuri dhe zhurmë të qytetit. Jo, Durrësi është vend më turistik, më i popullum është gjithë vjesht. Po në vazhdimisht tash kushtetishin edhe vetë, po vjesht aktivizuan edhe njerëzit, punojnë e është vendi më i preferuar është për mua. Këtë pasdite un kam dalë me veshëtitje, bëj një rrugë 7 km, desa kthem banesëtime dhe jam shumë i kënaqur në formë fizikulturë më shumë. Çe do bëjmë unë punë skemi, jo këtë gjë në kemi. Dhe shpjallmi neve trunin se nga që jemi pa punë, pasen çe do bëjmë mi këtë tjetër ja ato se s'ka punë, ku do vëm. Pra mendoni se një shëtitje e buzdetit largon edhe stresin apo jo? Stresin po çfarë, për këtë punë është stresi, më tepër, në mytë stresi. Me ngrohjen e motit, ndjeshëm rritet numri i këmbësorëve në kërkim të ajrit të pastër dhe të qetësisë, por nuk janë të pakta rastet kur vetë shëtitjes shumë të tjerë merren edhe me vërpime të lehta apo ushtrime të ndryshme sportive. Durrësi renditet ndër qytetet ku hapësira e dedikuar për këmbësorët është fare e papërfillshme. Ndërtimet pa kriter dhe urbanizimi i egër kanë zvogëluar hapësirat për kalimtarët. Këta të fundit gjejnë ngushëllim në plazhet e gjirit të Durrësit, duke përfituar kështu nga zemërgjërsia e mëmës natyrë, e cila i ka dhuruar qytetit një vit të mrekullueshme bregdetare me plazhe ranore.